Hej, përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Un jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të përgatisim së bashku një byrek zarf që ka teknik jashtëzakonisht shumë të thjesht dhe mund ta përgatisim pa probleme dhe ata që nuk kanë bërë kurrë byrek. Do të bëjmë gjithashtu një mbushje shumë të shijshme me spinaq, gjizë dhe djath, prandaj shpejt e shpejt fillojmë nga puna. Këtu kam 600 gram miell. Brumi përgatitet shumë thjesht, vetëm ujë dhe kripë. Do të shtojmë tek brumi një lugë çaj kripë. Ky byrek hapet kryesisht me peta të vogla, nuk ka nevojë që të hapni petë madhe, vetëm një petë të madhe, pra i gjithë byreku do të bëhet vetëm me një petë. Tani këtu kam marr ujin, kam rreth 400 ml ujë, por do e shtojmë me sy, do i them se sa ujë do të përdorim. Ndërkohë, duke punuar brumin, do të bëjmë një brum jo shumë të fort, elastik dhe jo ngjitës në duar. Tani brumin e kemi gati, është një brum jo shumë fort, jo ngjitës në duar. Do e punojmë për rreth 5 minuta, do e ngjeshim mirë që të bëhet komplet një masë homogjene dhe elastike. Do e spërkasim të gjithë brumin me pak miell dhe do e ndajmë në 8 deri 10 pjesë, mundohemi që të jenë sa më të barabarta. Me secilën pjesë nga brumi, duke e punuar në të njëjtën kohë, do të formojmë kulaçka të vogla. Nëse është nevoja dhe na ngjisin duart, shtojmë në të njëjtën kohë nga pak miell. Do të vazhdoj kështu derisa ti mbaroj të gjitha kulaçkat dhe kur ta përfundojmë byrekun do e shikoni se sa i thjesht është në përgatitje. Gjithashtu dua t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim dhe i pëlqeni videot e mia, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Sa herë postoj një recetë të re, ju do të merrni një njoftim. Ju falenderoj nga zemra për të gjitha komentet pozitive që bëni në videot e mia. E gjithashtu do ishte kënaqësi të dija nga na ndiqni, ma shkruani në koment, unë i lexoj të gjitha komentet që bëni në video. Të gjithë topsat e brumit po i kaloj të kjo drasa e vogël dhe tani do të vazhdojmë me secilën pjesë brumit të hapim petë vogla sa pëllomba. Një unë kam hapur pjesën e parë dhe me të gjitha pjesët e tjera të brumit do të veprojmë njësoj, do të shtojmë nga pak mija dhe do të hapim petë, ndoshta pak më të mëdha se pëllomba. Kjo është edhe peta e dytë. Dhe kështu do të vazhdojmë me të gjitha petët me radhë. Në vazhdim do na duhet 100 deri 150 gram gjalp në temperatur ambienti, pra i zbutur si ky që shihni në video. Tu kam vendosur dy petat e para dhe do të vazhdojmë me radhë. Shtres për shtres do të shtojmë, do e lyejmë të gjithë petën me gjalp. Duhet të lyhet mirë, por jo ta egzageroni me shtrimin e gjalpit. Duhet të jetë një shtres e hollë uniforme. Vendosim petën. Mundohemi që të vinë të gjitha të barabarta, pra bashkojmë cepat. Dhe do vazhdojmë kështu të lyejmë me radhë derisa
I mbarojmë të gjitha petat, petën e fundit nuk do e luajmë sipër, do e lëmë pa gjalp sipër. Tani kam edhe petën e fundit, kisha marrë 150 gram gjalp dhe siç e shihni nuk e kam përdorë të gjithën, kam përdorë afërsisht 100 gram nga gjalpi. E kam lyrë petën e fundit me shumë pak vaj në sipërfaqe që mos më ngjitet. Dhe tani po e mbuloj me qese guzhine, do e vendosim në frigorifer. Ka shumë rëndësi pushimin në frigorifer të qëndroj 30 minuta, kështu ato shtresat e gjalpit që kemi vendosur në piksen ndërmjet tyre dhe kur t'hapim petën e madhe, bëjnë atë shtresëzimin e byrekut pasi piqet që të bëti shkrifë dhe të hapet petë më petë. Kohë që brumina pushon, do të përgatisim mbushjen e spinaqit. Këtu kam rreth 500 gram spinaq të lartë të pastruar, e kam grirë dhe do i shtoj kripën, do i shtypim me duar, kështu kurse jemi dhe kohë, por edhe vlerat e spinaqit ja ruajmë më mirë. Një lukë çaj kripë do të shtojmë tek spinaqi, nuk kam nevojë për më shumë. Vazhdojmë shtypim mirë mirë me duar. Këtu e heqim atë ujin e tepërt dhe bëjmë spinaqin që të gatuhet edhe më lehtë. Ne kam hequr të gjithë ujin e tepërt nga spinaqi me pulles, ato që doli pasi e shtypa, dhe tani do të shtojmë 2 vezë, do të shtojmë 3 deri 5 lugë gjelle gjizë nëse nuk e keni. Mund të shtoni vetëm djathin, se tani këtu kam afërsisht 150 gram djathë të bardhë, të cilin sapo e kam tërmuar. Shtojmë edhe 3-4 lugë gjelle vaj ulliri. E përzije mbushjen të gjithë sa bëhet një masë homogjene dhe tani shpet e shpet do të fillojnë bëjmë hapin e byreku, ndërkohë ai ka bërë kohën e vetë pushimit. Spërkatim të gjithë si përfaqen e punës me pak mija. Petat ndërkohë janë piksur nga qëndrimi në frigorifer dhe në këto momente mund bëni hapjen e brumit ose thjesht me dorë, por unë preferoj ta bëj gjithmonë me aklaj sepse bëhet më lehtë. Vazhdojmë me hapim petën me ukllai, do mundohemi të bëjmë një petë drejt këndore që pastaj të japim atë formën e zarfit. Brumi hapet jashtë zakonisht shumë lehtë, prandaj edhe ju thash që mund ta punoni me duar. Tani që do japim pak formë drejt këndore, e hapim me duar. Tani do të presim këto pjesët anësore të brumit që byreku kur të piqet na vi bukur. Ja i heqim këto pjesët anësore. Shtojmë në mes mbushjen e spinaqit dhe do japim formë katrore duke i lënë këto cepat kështu që të kemi mundësi që t'i palosim.
Tani do fillojmë të bëjmë palosje në të katër cepat në formën e zarfit. Do kujdesemi që cepat ti kemi të mbuluar, të mbyllur. Byrikun e kemi gati, do e kalojmë me kujdes në një tepsi me letër furre. Është pak e vështirë ta kalojmë, por do kujdesemi avash avash. Këto pjesët e byrekut duhet t'i mbyllim me pak kujdes, i bashkojmë bashk. Dhe vetëm me një petë kemi bërë byrekun. Tani do e kalojmë në furrë në 200 gradë Celsius derisa fillon të marrë ato ngjyrën e artë në sipërfaqe. Unë i pjek gjithmonë byrekët me ventilim pra me ajër, sepse kështu bëhen shumë më të mirë, bëhen krokant, shishëm, pëlqen shumë pjekja me ajër për brumrat si byreku. E lyem pak në sipërfaqe me vaj ulliri. Dhe e kemi gati për furrë. Ju bëftë mirë nëse provoni dhe nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe, të shtypni butonin e zilës, kështu ju ftoheni për çdo recetë të re.